A keni pyetur ndonjëherë, çfarë ishin turqit, miqtë apo armiqtë shqiptarëve? Dhe më shumë se kaq. Besoni se politika dhe qëndrimi tyre ndaj vendit ton kanë ndryshuar? Ti referohemi historisë dhe të flasim konkretisht. Do sjell në vëmendjen tuaj një histori tragjike. Në fillim të pushtimit, osmanët zhdukën elitën shqiptare, familjet fishnike shkuan në shpatë ose internuan në shkretirat e largëta. Dëshkuan mizorisht ata që spranuan të braktisnin kryqin dhe krishtin. Vendosën në komandë shqiptarët të nështruar pas një titulli pashaj. Jo dhanë të drejtë të shtypni çdo kënd që ngrinë të krye kundër tyre. Kanë qenë pashalarë shqiptarë ata që ushtronin dhunë, si ndër shqiptarë edhe në përvendet tjera, duke shtrirë e zgjeruar kufitje perandorisë osmane. Në treshen që organizoi shfarosjen e armenëve, dy prej tyre ishin shqiptarë, Enver Pasha si ministri luftës dhe kryeveziri perandorisë osmane gjithashtu. Po mirë, a duhet krenohemi me këta vezire pashalarë, si mendoni ju? Pjesa me madhe tyre kanë qenë gjakderdhës, me egoizmin dhe heshtjen ata e mbajtën Shqipërin të ndarën 4 vilajete dhe shpesh në konflikt luftarak me njëri tjetër. Dhe në fund ju e dini se ç'ndodhi. Territoret shqiptare ju falën Greqisë dhe Serbisë. Forumi Piknet ka publikuar 12 litografi rënqetëse që tregojnë ushtarët turk duke dhunuar gra dhe vajza në Ballkanin e sunduar nga Osmanët, shoqëruar me një analist cilës do t'i referohem. Ndjethëse dhe barbare. Edhe sot pas 107 vitesh, që kur kanë parë dritën e shumë fishimit ata të të merojnë, rivijnë me të njëjtën peshë mizorie, ndoshta për të rrëmuar plagë të mbuluara nga harrimi dhe koha. Megjithatë, ato nuk rikthehen me shkas të qëllim të koherencë, thjesht zelli për të rrëmuar në ato faqe të errta të shkuarës, për të parë nga gjenerata tjera, askund nuk isha për cilë forma më rrëpësish skaliturat femërës, si një subjekt estetik dhe erotik për balgunimit dhe terrorit të abusimit seksual, se sa një litografit e austriakut Gottfried Seven, i cili në një kolan prej 12 ilustrimesh grafike të botuara në Vjenë në vitin 1909, sjellat mizori ushtruar nga ushtarët turk gjatë sundimit Osman, ndaj grave dhe vajzave të Ballkanit. Litografit janë publikuar edhe nga portale shqiptare, sigurisht shoqëruara me aludimin se mes këtyre grave viktima të këtyre dhunimeve barbare ka edhe femra shqiptare. Janë skicat të të mershme, aktesh poshtrimi dhe vrasjesh mbi femrat shqiptare, por edhe të vendeve tjera të Ballkanit, të cilat ishin të krishtera dhe nuk pranonin të ndërronin besimin. Gra që shndërhen para bashkëshortëve të lidhur, minorene i shvirjorohen në grup, vrasjet familjarëve teksa femrat e familjes dhunohen, duke parë skena gjaku. Të janë një pjesë nga përshkrimi 12 ilustrimeve të ralla që rrëfejnë historinë e tyre, ku më shpaku tre nga skicat janë realizuar në Kosovë. Të paktën kështu shkruhet në librin e rallë, që botua në një edicion të ndaluar prej 520 kopjesh në vitin 1909 në Vjenë. Libri u titulua Balkan Greuel, për dhunimet e Ballkanit, dhe mban firmën e autorit Archibald Smith, por që emri vërtet i tij është Gottfried Seben. Ilustratori austriak i librave botoi vepër me pseudonim asokohe, jo vetëm për përmbajtjen pornografike, por edhe sepse ilustrimet ishin pa censurë, ku masakre seksi dhe gjakut ishin të çdo imagjinate. Libri qarkulloi vetëm qarqjet e elitë vieneze dhe nuk kundëzor në shqitje. 7 vite pas libri u ribotua, por sërish jo për lexuesin masiv. U kthyen edhe si kartolinat veçanta për personazhet veçanta. Është për të theksuar se për shkak të Gottfried, qarqjet ekstremiste serbe dhe greke nuk e kishte me sy të mirë shqiptarë. Prandaj janë përpjekur ta manipulojnë identitetin e ushtarëve përdhunues. Në përsajtet e rrjetet sociale slave dhe greke, bandat që vrishtin dhe çnderonin gratë në grup janë etiketuar si shqiptarë. Kur në fakt femrat shqiptare të Kosovës dhe të Veriut të Shqipërisë janë disa prej viktimave në këto skica horrorit të Gottfried Seben. Libri e thekson qartë se dhunuesit janë ushtarë turk, pavarësisht interpretimeve nacionaliste. Nga ulumtimet e bëra dhe në shumësin e rasteve me fare pak informacion, të atyre që kanë publikuar albumin, gjëja interesante që ndesha kishte të bënte me shfrytëzimin e këtyre materialeve me efekt propagandistik. Motivimi botës maskullore, që përbënte kontingentin e luftrave nga njëra anë edhe një lloj ngjallje të osmanofobisë nga ana tjetër, mund të kenë çytur këtë mekanizëm injektues. Ndjenja e prishtenderit e ndodhur para këtij cënimi do të hipte gjaku në kokë çdo armbajtësi kundër turkoshakëve. Karshi këtij logjikimi, askush nuk do ta përjashtonte elementin propagandistik nga prapavia dhe qëllimësia e shpërndarjes së këtyre litografive,
fillimisht në një numër të për të kufizuar prej 520 ekzemplarë, edhe në pas në forum kartolinash, seksin kartolina të hershme, është një dosier i gazetarit Stefan Likosi. Në këtë material prezentohen kartolinat që përdoreshin në atë kohë nga shoqëria evropiane. Në morinë e kartolinave një vend të rëndësishëm zonë edhe litografite Gottfried Seven të publikuarën në pseudonimin Gottfried Sieben në Balkan Gurel. Si pas ti, më shumë se materiale grafike që ilustrojnë gjarjet dhe ndodhit që përbënin atë kohë të trazuar, konfliktesh dhe luftrash, ato janë edhe lëndë propagandistike e pse jo edhe pornografike, sepse përmbajtësisht ata janë të tilla, pavarësisht kohës dhe tematikës që evokojnë. Subjekti këtyre vizatimeve është sjellja brutale e ushtarëve turk, ushtruar ndaj popujve të krishterë të Ballkanit. Në skenat e sjella nga artisti, shquhen jo vetëm dhunimet kafshërore nga ushtarët turk, të grave dhe vajzave të Ballkanit, por edhe poshtrimi tyre. Shnderimi dhe poshtrimi me pasoja tragjike është një trajtesë që nuk e veçon ushtarin turk si një arketip barbarie. Faktet historike dhe dëshmimet të shumëllojshme sjellin deri në ditët tona, pafundësinë e hordhive që kanë shkelur dhe shtypur popujt tjerë dhe kanë shpërdoruar kësisoj pengjet e luftës si që ishin gratë dhe vajzat. Njërën prej këtyre litografive tregohet se si mbahet në kangjilla një prift ortodoks i lidhur, ndërkohë që abuzohet seksualisht ndaj grave dhe vajzave. Konstatohet gjithashtu një lloj skematizmi shprehës si trupit femrës, e cila me gjithë se shprehë këti dhunimit të përbindshëm, ajo është delikate, e hishme dhe rrëpsisht e rregullt në aspekt fizik. Artisti i ka bërë të hishme viktimat e kësaj barbarie. Tmerri është kalitur me kujdes në portretin e grave, të cilat janë viktimat abuzimit. Ata më kotë rrëken të shptojnë kësaj babëzie, që shpërthen mbi ta me kaqe gërsi, si që piktorje ka pasqyruar. E gërësia dhe dinamika e ngjarjes, erdhur përmes pak shprehish dhe portrete ushtarësh, që duket se ngjan. Le të kuptohet se artisti nuk ka pasur gjasë të ketë përjetuar asnjë nga këto momente ngjetëse. Ja pra, këta janë turqit që vazhdojmë t'i konsiderojmë vëllezër. Gottfried Seven ishte një piktor austriak, shkrimtar dhe ilustrues i shumë gazetave dhe revistave. Ishte një nga studentë akademisë perandorake të Vienës. Nga viti 1881 ai botoi dhe ilustroi në revista disa qytete, ngjarje dhe episode të ndryshme në periudhën e Austro-Hungarisë. Në vitin 1888 ai ndërmori një udhëtim në Rusi dhe Kaukaz. Faleminderit.